Mirë mbrëma, fillojmë revistën televizive. Komiteti i partisë i rrethit mirëditës me anë një letër dërguar sekretarit parë të Komitetit Qendror Partisë Shoku Tramizalia njofton me gëzim të madh për tejkalimin e planit prodhimit të misrit, duke plotësuar kështu edhe deficitet në prodhimin e grurit. Të mobilizuar për të shkuar me detyrat realizuara në 45 vjetorin e themelimit të partisë dhe kongresin e 9 të saj, thuhet në letrën dërguar Shoku Tramizalia, punonjësit e bujqësisë të rrethit mirëditës me komunistët në ballë arritën një sër suksesesh në plotësimin e detyrave të planit. Plani i prodhimit të misrit u realizua 104%, me tejkalimin e misrit u plotësuan deficitet në prodhimin e grurit, u realizua plani i prodhimit mishit dhe realizohet plani i prodhimit patates, edhe plani i dorëzimit të qumështit për këtë periudhë realizohet sipas planit. Porositë e çmueshme që na dhatë ju gjatë vizitës në rrethin tonë u bën burim frymëzimi dhe mobilizimi për të plotësuar detyrat frontalisht në bujqësi si në të gjitha degët e tjera. Një ndihmës të madhe për korjen, zhveshjen dhe magazinimin e misrit, si vjetë dhanë klasa punëtore, repartet ushtarake dhe nxënësit e shkollave, të cilët nuk ju ndan aksioneve deri në përfundimin e detyrës. U dalluan kooperativa bujqësore Bardhaj që mori 16 kuintal për hektar misër më shumë se plani, ndërsa kooperativa bujqësore Orosh e Ndërfushaz realizuan detyrat nga 116%, Spaçi 114%, Blinishti 113%, Klosi dhe Proseku nga 110%, Zajsi e Domgjoni nga 105% e të tjera. Në këto ekonomi dhanë shëmbull të mirë organizimi dhe drejtimi kuadrot Gjergj Nikolaj, Liza Bushpepa, Rolando Rozi dhe Bib Doda, Mark Dushi dhe Mrika Tusha, Ndue Pietri, Nikol Gjoka dhe Gjok Biba, Nik Shyti dhe Lash Marleka, Nikol Përshqefa e të tjerë. Krahas shumë brigatave që te kaluan dhe tyrat u daluan me qanërisht brigata e parë në Orosh me brigadier Ndue Deda, që mori në të gjithë sipërfaqen 89.4 kuintal për hektar. Brigata e dytë në Mashtërkor që drejtohet nga Ndue Kotica, që mori 83.4 kuintal për hektar. Brigata që drejtohet nga Filip Pulaj në Bardhaj, që mori 80 kuintal për hektar. Ajo nga Preng Ndreca në Blinisht, që mori 80 kuintal për hektar, nga Mrika Doda. Miq të dashur, përshëndetje. Jemi bashkë në Panteon e kemi nisur kështu këtë emision për ditën e sotme me këtë material shkëputur vite e vite më parë nga televizioni publik shqiptar, i vetmi që kishte fokusin aso kohe. Do të flasim sot për ikonën e ekranit dhe më mirë le të themi edhe për zërin e artë radiofonik Kiço Fotjadi. Nuk ka shumë që është ndarë nga jeta dhe dëshiroja ta sillja në vëmendje në emisionin e sotëm për të bërë një profil të gjerë të tij. Do të kem dy të ftuar shumë interesant në studio, shumë profesionist ikona dhe ata të cilët do t'i prezantoj pas pak, por fillimisht ne do të ndjekim një material biografik, një insert të përgatitur rreth jetës Kiço Fotjadit, jetës personale dhe profesionale. Një jetë në fakt që nuk ka qenë fort e mirë. 40 vite, mbi 40 vite karrierë në radio-televizionin publik shqiptar, si hyri dhe si doli nga ambientet e radio-televizionit. Ndiqeni, kthehemi vetëm pas pak. Kiço Fotjadi lindi në Dhërmi, njeriu që identifikohet me njëherë prej dy elementëve, zërit dhe fytyrës. Një zë i rrallë që fillimisht ka buqitur përmes valve të Radio Tiranës, përpara më shumë se gjysmë më shekulli, por dhe një fytyrë e dashur e ekranit të televizionit, që shprej 13 marsi të vitit 1963, dalje e parë në edicionin e lajmeve. Mirë mbrëma, fillojmë revistën televizive. Zëri dhe fytyra e tij janë pjesë e vyer e suksesit dhe krenarisë të radio-televizionit shqiptar. Kiço Fotjadi mbetet në historinë e radios dhe të televizionit si një pikë referimi, si një përvojë e vyer dhe si një shkollë. Në rrugtimin e tij të jetës e ka ndjekur herë fati i mirë, herë fati i keq. Për herë të parë mbeti jetim kur ishte 9 vjeç, kur fati i keq i rëmbeu baban. Por ai përsëri përjetoi një tjetër demoralizim kur më një korrik 1974, në kohën që ishte duke shijuar famën dhe suksesin si folës i shkëlqyer, befa se përjashtojnë nga puna. Arsyeja, disa kleçka të vogla në biografi, të cilat nuk jepnin garancit politike, që ai të punonte në një institucion kaq të rëndësishëm, siç ishte televizioni. Përfundimi, punëtor në fermën Gjergj Dimitrov, punëtor krahu për plot 7 vjet me radhë.
dhe erdhi viti 1981. Fati, që e kishte braktisur, duket se e kishte vendosur të luante me të edhe një herë, por mrekullisht kësa here për mirë. Duke njohur vlerat e zërit të tij të artë, e ngarkojnë me detyrën e transmetimit të artikujve të gazetave dhe materialeve të tjera, shumë të rëndësishme që botoheshin atë kohë për Kosovën. Informatat mbi gjendjen në Kosovë që ndodhet akoma në një rrethim ushtarak policor të plot janë të pakta, por komentet janë të shumta. Artikujt e gazetave të asaj kohe të veshura me ngjyrat e zërit të rrallë të Kiço Futjadhit, por dhe me hovet e shpirtit të tij adhetar, patën një jehon dhe përtej kufirit. Leximi në nivel të lartë artistik, me një ligjërim gjuhe që emociononte gjithë kënd që e dëgjonte. Madje për atë në atë kohë bën dhe vlerësime të tilla, si speaker i Kosovës, shpresa dhe simboli i lirisë së kosovarëve. Në këto kushte, populli i Kosovës kërkoi statusin e Republikës. Shkonte kudo ku teknologjia mundsonte, duke u shndërruar në një ikon të radios dhe televizionit. Hera e fundit që u shfaq në ekranin e televizionit ka qenë në vitin 1992. Kiço Futjadhi është nderuar me titullin Naim Frashëri i Artë nga presidenti i Republikës aso kohe Bamir Topi. Mbylli syt në 17 shtator 2014. Kthyer bashkë në studio pasi kemi ndjekur këtë material biografik dhe un kam përzgjedhur për sot në studio për të folur për një ish koleg të tyre, dy personalitete të medias, dy ikona edhe ata. Ju prezantoj dhe kam kënaqësinë të kem në këtë studio zonjën Tefta Radi, gazetare folse. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Dhe zotin Roland Roshi është folës, regjizor, mban edhe ai titullin Naim Frashëri i Artë, sikurse është edhe pedagog i jashtëm i fjalës artistike. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjej, faleminderit shumë. Ju më kote kushtova një emision për Kiço Futjadhin, për ta sjellë atë në vëmendje, pak kush nga brezat më të rinj mund ta njohë në tërësi se çfarë përfaqëson ai për median shqiptare. Fillimisht do doja të sillnim në vëmendje si e keni njohur, si ka qenë takimi juaj i parë me të. Fillimisht me ju, zonjë. Kënaqësi dhe nder të flasim për Kiço Futjadhin. Mund ta quajmë një model tonin nga ku mësuam, një pikë referimi, jo vetëm për ne, por dhe për ata që erdhën pas nesh. Si e kam njohur, si njëri të paqëm, ashtu siç është portreti i tij, edhe sot të kësaj shohim në këto foto që ju keni ofruar në ekranin tuaj, duket njëri shumë paqësor. Njëri thjesht, shumë komunikus, mbi gjitha njëri me personalitet edhe i mirë formuar dhe me bazë një kulturë të gjerë. Në çfarë viti daton njohja juaj për herë të parë në ambientet e televizionit publik? 1978. Pra që kishte kohë, teksa ishte dhënë edicioni i parë informativ. Po jo vetëm edicioni i parë, po Kiço e ka fillesat ashtu sikur se të gjithë në radio. Dhe kur ka filluar në radio, Kiço ka qenë vetëm 19 vjeç, në 1959. E kishte krijuar një përvojë, një eksperiencë dhe nuk nguronte të na i transmetonte kurrë. Mund të them pa frikë që Kiçua, e kam thënë herë tjetër, ishte mjeshtër e artit të folurit. Dhe mbuloi të gjitha zhanret, radio dhe televizive. Mbuloi fjalën artistike, mbuloi edicionin informativ, prallën, po pse edhe spektaklet, ka qenë dhe prezantuesi i festivalit këngës në radio televizion. Një figurë për të cilën mund të flasësh shumë. Dhe do të ndalemi dhe me kënaqësi me detaje. Për ju zoti Roshi? Unë jam pak më i vonshëm se Tefta në radio dhe televizion. Edhe mund të them me plot gojën që Kiço Futjadhi për ne ka qenë pika e referimit. Jo vetëm Kiçoja, por ne kishim edhe pak fshehtas radio televizionin italian. Tek të cilët ne shikonim se si komunikonin me kamerën folsat e tjeshëm. Por Kiço Futjadhi tashmë ishte i formuar për ne. Edhe ajo që më ka bërë përshtypje te Kiço është momenti kur shpërthyen demonstratat në Kosovë në 81-shin. Edhe unë do ta krahasoja Kiço Futjadhin me Levitanin rus. Levitani ka qenë në kohën e luftës së dytë botërore personi që lezonte komunikatet e luftës kur gjermanët ishin në prag të Moskës. Dhe
mbaj mend që të paktën ma kanë treguar këtë gjë. Betimin e Hitlerit që në rast se do të mund të të futej në Moskë që para të parin që do të varte ishte Levitani. Më thënë, aq entuziazëm i jepte ky folës tek radhët e ushtarëve rusë të kohës, që i jepte zemër, u jepte kështu. Edhe kjo votjavi ka qenë me të vërtet që i jepte zemër jo vetëm popullit Kosovës, po edhe ne që dëgjonim, edhe ne që ishim aty në studiot e televizionit. Mënyra se si e transmetonte ajo, të çfarë pathosi kishte njëri, po të mbështetur, jo pathos kot, tulërinte, fare. Dhe kjo ishte gjëja më e mirë që ne morëm nga Kiçaja. Dhe na është dashur edhe në punën tonë, domethënë pak hajdut në këtë drejtim, sepse jo vetëm ne, po më mërmendja që edhe folsa sot që janë me shumicë në të gjitha radio dhe televizionet e vendit, më mërmendja që kanë një pikë referimi, se nuk mund të lindësh ka hiq. Dhe me Kiçën unë mbaj mend që kur kam filluar në televizion, uleshim shpesh të shkallët e televizionit, tani nuk të lënë të ulesh, se është prisnim edicionet e radhës. Dhe i fliste vetëm për punën, kryesisht. Vetëm për punën, dhe ishte e çuditshme që mënyrën se si fliste ai, që të bënde një vërejtje shumë, më të rinjë nga Kiçë, e normal, ishte ai dëshamirë se vërejtje që të bënde. Për shumë një nga vërejtje që mua më ka bërë Kiçë është, mos shpejto o burë që ke, mos shpejto. Në lezim. Në lezim. Ashtu kam qenë, në fillim normal. Pasaj, me kalimin e kohës, ekrani t'jep siguri, radio jam t'jep siguri. Në momentin që ju përzgjodhët për në ekran, për të drejtuar edicionin informativ, ka patur një komision që e bëri këtë, në sa testime ka luat? Jo vetëm, në fillesët, si që thotë dhe Tefta, janë në radio, në Radio Tirana. Bile, më bëjmë mëndë atëre, udhëtoja për në firë dhe isha bashkë me Dimitër Gjokën, me fërësin tuaj, të ndëruar një ikun tim. Edhe unë isha transferuar nga firë, i kësha ardhën në Tiranë, dhe i them dhe Dimës që kam dëshirë që të vinë televizion, a i më sugjeroj radion, edhe kishte të drejtë, Radio Tirana, për të gjithë folësat që kanë kaluar, qoftë në mikrofon në radios, qoftë në ekranin e televizionit, ajo është një shkollë e vërtet, radio e shkollë, është baza. Po në momentin që dollët në ekran, ishte Kiçë Fotjavi në këtë komisionin, dhe të themi që juve ju përzgjodhin, apo që dhalë vlerësimin e ti? Jo, nuk, është një lojë si dalë në studio në këtu dhe komisionit të jetë diku tjetër, komisionit nuk mere vesh kush ishte. E qartë. Por unë e fitova, e fitova të drejtën, por pas një pune shumë vjeçare në radio. E qartë. Ishtë në shumë të lidhura ngushtë radio të televizionin. Zonja Tefta, juve kur e keni dhënë bashkë edicionin e parë informativ të dy, si partner në studio? Në përgjithësi, unë që në fillimet e mija, kam qënë partner me Kiçën. Dhe si shpërje Kiçën shpesh, ne na zëra tanë... Kishte kombinim? Kishin kombinim, qofte dhe pak sa muzikorë, thoshte Kiçua. Një mezzo soprano, thoshte, me shkonim shumë. Dhe mund të them që në edicionet qëndërore, kemi qënë bashkë. A kishtë emocione ju në momentin e parë që dollët? O, nga natyra kam qënë tipi qëtë. Tipi qëtë, kam qënë tipi qëtë, merja përsi për sfidonja. Dhe në përgjësi ishte ajo që thotë Landi, në erdhëm nga shkolla e radios. Dhe shumë gjatë punuam paralel, radio dhe televizion. Bënim lajmet, ose emisionin për bashka detarët në radio, dhe vraponim bazite për në ekranë. Ishte një shkollë e madhe radio, sepse të plotëson elokuencën, fjallën, radio ka fjallën, ndërsa televizioni ka figurën, kështu që... Cilat më bani mënë si një ngjarje të rallë, apo të rëndësishme, do është edhe të vështirë që ju është dashur të moderoni të dy bashkë? Ngjarje të vështira ka pasur. Qoftë në vitin 81 protestat në Kosovë, protestat e fuqishme tek të cilat u ndal Landi, ose ka qenë qasti vetvrasjes me Meçeut. Dhe që ka patur një orientim ndryshe për të, apo jo? Duhej thjeshtësi, duhej ftohtësi, apo jo? Po, duhej dhënë qetë, pa emocion, si një gjë e zakonshme. Kemi kaluar momente nga më të ndryshmet, për të mos folur pastaj në periudën në vitet 90-të. Unë mund tem që në vitet 90, radio televizioni ka bërë gazetarit mirë filt, shteti ra, dhe nuk kishte më kushtet frenonte, kushtet thoshte jep këto, mos e jep këtë,
Pra mund të them që periudha e viteve 90, fillimi i viteve 90, ka qenë periudha e artë për të bërë një gazetari të mirë fillt. Jo pa sakrificë, por ka ndodhur. Duke u rikthyer dhe njërë të kiqë, ajo që më mbetet peng, lidhur me ngjarjet në Kosovë, është fakti që kishim vendosur me Kiçon të shkonim në Kosovë. Unë kisha realizuar një dokumentar në prag të shpalljes së pavarësisë Kosovës, ku isha takuar dhe me Idajet Hisenin, me Krem Kryeziun, që kanë qenë ndër udhëheqësit kryesor të protestave në 81-shin. Dhe emocionet e tyre, unë i kam marrë në mikrofon, ku një vlerësim të veçantë bënin për Kiçon. Ndryshe Kiçon njihej në atë kohë edhe si folsi i lajmeve të Kosovës që ngrinte peshë. Kjo jo fal vetëm profesionalizmit, forcës së këtij fjalës. Nuk ishte tonet larta Kiçua, por ishte njëri idealist, një adetar i mirëfillt, që e donte shumë vendin e tij, që donte shumë profesionin e tij, të cilit ju përkushtua duke lënë me një anë aktrimin, por natyrisht edhe gjatë emisioneve të shumta në radio, mund të themi dhe e la dhe se la, sepse tek fjala artistike, tek prallat ose diku tjetër i ka vlerësuar shumë. Prandaj mund të them që Kiçua ishte një z, një portret dhe një njeri krejtësisht të veçantë në natyrën e tij. Nuk shikoi një tone të larta te Kiçua, edhe kur një gjë nuk shkonte mes partnerëve, në mikrofon ose në ekran ose do të gjente mënyrën për të ta thënë qetë dhe butë atë që ai për cilët ta jepte sa më mirë dhe sa më vlerë. Ajo që ishte veçante, Kiçua, me çmajt mund të unë, Kiçua ishte ndryshe në radio, ndryshe në televizion. Në që kuptim? Edhe njëre pyet e i thashmë... Për nga ana emocionale? Jo, jo edhe nga ritmi, edhe nga ritmi leximit. Nga ana e përshtatjes saj, edhe më thëtë gjë. Radioja ka përtjetuar me gjatë se televizionit. Sepse ka komoditet. Në më thërë, një zonjë shtëpi e mund të levizi në për shtëpi të hapi radion dhe gjoj. Detyra ime është që të japë sa më të qartë fjallin. Ndërsa televizioni, ose televizori, detyron që të ulesh për para dhe të mdje kësh muat. Kështu që është punë tjetër në radio dhe që ndryshon me atë televizioni. Për nga nga karakterit, juve keni diferencë moshe pa tjetër të madhe. Por qëfar blersonit mësë shumë ti mes kolegësh, si dy kolegë, duke qënë s'ku? Jo, kështë apsin që të shkryje me gjithë. Për shtate. Nuk bënde asë një dalimi qoftë me atë punëtorin e skenës, qoftë me drejtorin, Kiçua ishte Kiçua. Dintet për shtate? A ishte jaftë. Të njeri u jaftë mos prit të ketë tjetë smirëzi. Absolutisht jo. Kiçua vetëm di fondë. Po Kiçua... Këto nuk i themi me që aji nuk jeton në më. Jo, jo. Po Kiçua e meriton fjallët edhe vlerësimin më të lartë që mund të jepet njeri ju. Me Kiçon deri sa kam dëmur sytë, ne kemi qenë pranë ti. Edhe dy ditë para ndarjes nga jeta. Dhe të mbaj mend shtërngimin e dorës dhe atë miru pafshin që me zjarit i ta flasë. Në të ndën betem, gjithmonë emocionuar, kam qenë me Elcën bashkë. Do të ndalem një pjesë në fundit, zonja Tefta, për këtë, pasi dojë të kushtonim vëmëndje në këto qaste edhe një pjesë tjetër, pasi nuk ka qenë vetëm folës, nuk ka qenë moderatori emisioneve në radio, por bënde edhe reportaje shumë të mira. Ka udhëtuar në çdo cep të Shqipërisë, duke për cilë gjithë shka. Ka takuar shumë njerëz, ka parë gjithë shka dhe ka sjellë në këtë mënyrë. Shohim makineri, makete, të dhëna statistikore, fotografi, vend me rëndësizën prodhimit industriale të rrethit Tiranës. Le të marrim shkas nga këto rritje të revolucionit tekniko-shkencor për t'i njohur shikuesit me tiparet industriale të këtij rrethi. Nisim me një fakt. Tirana shfaqet sot si një qytet me fizionomi e strukturë të qartë. Industria e saj ngrihet në periferi, larg vendeve të banuara, sipas të gjitha normave që mbrojnë pastërtinë e ambientit nga ndotja. Në tërësinë urbanistike të kryeqytetit, dy shenjtorët, bulevardi Stalin dhe bulevardi Dëshmorët e Komit janë nga më karakteristiket. Ato shfaqen në të njëjtën kohë edhe bulevardet kryesore të kryeqytetit.
si një bosht kryesor, bulevardet Stalin e dëshmorët e kombit, e përshkojnë kryeqytetin nga veriu në jug. Ato janë vazhdimi i njëra tjetrës, ndërpritën mes nga sheshi Skënderbej e Lulishtja, e vazhdojnë duke e ndarë kryeqytetin thuajse në dy pjesë të barabarta. Këtu në këtë mjedis të gjelbëruar të qytetit e Durrësit, pikërisht në qendër ngrihet teatri Aleksandër Mojsiu. Histori këtë i nis në vitin 1953, që shënon edhe vitin e krijimit të tij. Spektakli i parë i këtij teatri ishte komedia Vajza nga fshati. Edhe që nga vitin 1965 dhe deri më sot, ky teatr është pikërisht në këtë godinë të re. Dhe ne le të hyjmë në mjediset e saj. Të dashur teleshikues, artistin e merituar Mirushka Bashi, ju e keni njohur nëpërmjet roleve të tij, nëpërmjet interpretimeve të tij. Dhe padyshim keni edhe vlerësimet tuaja mjaft të mira për të. Për fat, shokun Mirush, unë e kam pranë tani. Përmendëm në fillim të këtij dokumentari se Durrësi është qyteti i sireneve, qyteti i komunikacioneve, porti është një prej tyre. Është porti i dhjetra e dhjetra sireneve të vaporëve të mëdhenj dhe të vegjël shqiptar dhe të huaj që çdo ditë hynë dalin në port. Porti i Durrësit është porti kryesor i vendit tonë, është një nga më të mëdhenjtë të detit Adriatik dhe të detit jonë. Ky është Muzeu i Artit Mesjetar Shqiptar. Këtu vizitori njihet me kryeveprat e mesjetës shqiptar. Çdo kënd i qytetit Korçës është një eksponat i këtij muzeu të madh. Ja, një mjedis karakteristik. Nga ndërtimet karakteristike, shkëputum këtë banes. Është një objekt dukatësh me vlera ndërtimore dhe që korçarët i kanë dhënë edhe vlera muzeale. Ishte një përmbledhje e këtij cikli të reportazheve që në fakt çfarë përfaqësonte realizuar nga Kiço Fotiali? Dua të them që e pam Kiçon në këto lloj stand-upish, si shpremi në gjuhën e gazetaris, që është një Kiço, si që është në një emision, nuk shpërfaqet në një emision tjetër, me një originalitet dhe individualitet të spikatur në se cilin lloj. Do ishë një cikl dokumentarësh, udhëtim në për Shqipëri, të realizuar nga dokumentaristi mirë njohur i radio-televizionit shqiptar, që tani e kemi largë, e kemi në Amerikë dhe unë duha ta përshëndes në përmjet ekranit tuaj, Petro Lati. Mund të them një cikl dokumentarësh ku për herë të parë nuk gjendet fjala partisit tuash, ose mund të gjesh shumë të limituar. Dhe të një cikl dokumentarësh që i kushtoheshin zhvillimit ekonomik, që i kushtoheshin turizmit, ecuris, por edhe botës shpirtërorit shqiptarëve. Traditës. Ajo që më bën përshtypje në këtë cikl dokumentarësh edhe njëre teksoj. Fjala parti, fjala e nverë, është pothuajse në limitet më të skajshme. Pra, si thua, kishte filluar një lloj shkëputje nga jo mingopje ideologjisë, ose sundimit të shtetit, si thua, mbi ekran, mbi radio, mbi gjithçka. Dhe një cikl dokumentar është i realizuar me mjaft mjeshtëri nga Kiçua, dhe ajo që vlen të theksohet është që shpërdorur stand-upi, se shumë herë forma, përmbajtja, janë një cikl dokumentar është që po të shikosh nga ana profesionale janë shumë të realizuar, pavarësisht ideologjisë së kohës. Mirë, jo vetëm kjo, po edhe në edicionin, edhe në edicionin teknik. Edhe teknik. Edhe në edicionin informativ ishte përdorur Diegi, apo jo? Po, përdorur u që nga vitet 70 e pak. Zotë Roshi, nuk vjen. Unë doja të thoja tek ta, më fal, tek to inserte që ndoqëm, po të vini re me kujdes, Kiço Fotiali ndryshon nga një cikël në tjetër, nga një emision tek tjetri, në këto dokumentarët në Shqipëri që përmendi. Sepse në bazë të rëndësisë që ka, apo tematikës që ai zhvillon, ka dhe impenjimin e tij me atë, jo për ta fyer, po në bazë të rëndësisë që është shumë e rëndësishme kjo. Domethënë ai nuk ishte i njëtrajshëm tek të gjitha. Kiço e përshtatet jashtëzakonisht mirë. Po, kanë qenë reportazhe që realizoheshin një herë në muaj për 3 vite me radhë, në mos gaboj 26 të tilla. Nuk e di a e mbani mend, ka moderuar
vdekjen e ish diktatorit Enver Hoxha në radio, për orë e orë me radha, apo jo si të cilësuar? Në radio dhe në televizion. Në radio më së shumti, të pak nga kemi transmetuar edhe 2 orë e gjysmë. Edhe në televizion. Edhe në televizion. Si ka qenë? Edhe në televizion. Momenti i vdekjes është dhënë nga Virgjil Kulja, por transmetimi gjatë me orë të tëra është në televizion. Edhe në radio, jepë. Në radio e në televizion, se si kemi ndarë. Ka qenë Alfonsi. Në televizion është bërë nga Kichua. Edhe Alfonsi, ka qenë, se ka qenë në teren. Në transmetim e studio. Si u përjetua vdekja e diktatorit? Duhet thëmë si vdekja e një udhëheqësit partisë. Jo, e kam fjallën tek një profesionist i media, si do duhet ta përçonte ato edhe me ndjenjë. Ndjenja ishte dhimbja, po se qarë fshije i brënda më shpirtit të gjdo kujtë e dinat apëse. Shiko, po të shikosh, ne kishim kuptuar që në diktatur kishte gjëra që nuk shkonin. Dhe kishim një operator Gazmir Shtinën, që sa i rëvinte nga bloku, sepse Alfonsi e mbulon të Agron Qobani dhe Gazmir Shtino, mbulonin Byron. Edhe Stefan Gajo. Edhe Stefan Gajo. Ne të tjerët ishim në teren, por jo deri në blok. Dhe Gazmiri sa e rëvinte, hithte dhe priste romuze që të tjerët nuk guxonin as të qeshnin. Ata që më vonë u veç palën shumë demokrat, kur Gazmir Shtino i bënde në atë kohë dhe në qeshnin. Qeshnin me batutat e ti. Me ato që fa shikon të brënda me zhvillimin intelektual që kishin të ashtu quaj të rituveqës të partis, të regon të batutat dhe histori nga më të qëdiqme. Por kishte njërës edhe të qëdiqëm në atë kohë mbajmënd një miku im, një shokohim nuk jeton më, tani. Më tha që do vishtë vemi të pim, ku i thashon? Vemi të pim, ta, kupton që apo ndodhë. Po ti thashe, di ku punoj unë apo, si. Do me thënë që ndjenin kënajsi që në fundit, në base do ndryshoj kjo mënyrë jetese që përbëj, se kini përësysh që tregjet ishim bosh, dhe televizioni dhe radio mundoheshin që ta mundohen. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, dashur miq, tani do të kthehemi pas pak me të tjera materiale, informacione dhe bisedë në studio. Njemi të verë bashkë përsëri në studio pas hapësirës publicitare dhe ashtu miqë përflasim për Kiqo Fotjavin, të shumë të janë miqë dhe kolegët e ti. Unë kam në studio dy ikona tjera me cilët përflasim për Kiqo Fotjavin, por një tjetër ikone, televizionit publik shqiptare aso kohë, është edhe zoti Virgjil Kule, i cili ka drejtuar televizionin publik shqiptar për disa vite, ka qënë drejtor, është gazetar, folës, kam biseduar me të për Kiqo Fotjavin dhe ju paraqesim këtë intervist. Puna juaj në televizionin publik shqiptar nisë që në vitin 1969, ko kur ju Kiqo Fotjavin e keni gjetur në ambjendet e televizionit, cili ishte impakti i parë kur e patë dhe dialoguat me të, kur nisët bashkëpunimin. Është kënaqësi njëherë që të flasësh për një kolegë shumë të hershëm të spikerimit. Kështu quhet tani. Përpara ne, i thoshim folës. Unë isha i ri, isha diku nga klasa e 11 e gjimnazit, kur hyra për herë të parë në studion e televizionit, që ishte një studio e improvizuar, atje ku dikur kishte qenë bufeja e Radio Tiranës. Dhe shkova atje për të bërë një provë për speaker, për të folur në lajme. Dhe natyrisht që kontaktin e parë e mora me disa persona që kishin kohë që e bënin atë punë, me gjithë se televizionin atë kohë transmeton të rreth 3 ditë një javë, pak orë, sepse ishte me fazë eksperimentale. Dhe një prej këtyre personave ishte inderuari dhe i paruari e Kiqo Fotjavi. Qëfar ju bëri përshtypje tek ai? Unë kisha emocionet të shumë llojta në ato momente, sepse më dukeshin këta si figurat të paritshme, më dukeshin si idhuj, të cilët unë do të punoja bashkë me ta, kra për kra, do të mësoja prej tyre, dhe njëkohësisht të arrija në atë status që mendoja unë se kishin ata. Qëfar ju duke e paritshme tek ai?
e paritshme më dukej kompleksiteti I daljes në ekran. Ajo lirshmëria e të folurit, duke pasur njëkohësisht edhe një vëmendje shumë të madhe në tekstin, që të mos I largohesh e tekstit, komunikime me publikun dhe përgjithsisht ajo aureol që krijohet rreth personazheve që dalin në televizion. Edhe një prej këta, prej këtyre ishte Kichua. Kichua ishte goxha më I madh se unë në atë kohë, mos gaboj rreth 12-13 vjet më I madh se unë. Më tani ishte diku ketë 30-at ta quajmë kështu, që është edhe kulmi I rinisë dhe I pjekurisë si një personazhi që del në televizor dhe që flet atje përpara publikut. Kështu që Andrej, ime ishte që të bëhesha si Kichua, të bëhesha si Kichua. Ja kishit shprehur ndonjëherë këtë? Jo, unë nuk e kisha shprehur, po e mbaja në brendësitë vetvetes, duke u përpjekur që të kisha marrëdhënie shumë të ngrohta, shumë korrekte. Në fillim unë, kur më erdhi dhe mua radha që të filloj të flas, Kichua ishte, se thua, një ndër inkurajuesit e punës time, një person I cili më pa që në fillim me dashamirësi, dhe gjithmonë thoshte që mirë, shumë mirë Virgjil, do bësh diçka. Pse quhet shkolla jo e Kichua Fotjadhit? Ndodhi një fenomen në atë periudhë që doli televizioni, ashtu eksperimental si që ishte, por elementet bazike ishte, njësoj si sot, kamerën edhe mikrofonin. Dhe personat e parë të cilët folën për para kamerës, ishin personat që vinin nga mikrofoni e radios. Dhe mirë po, në mikrofon e radios, askush nuk të shikon, dhe ti mund të qëndrosh si të duash, mund të vishesh si të duash, rëndësi ka që të komunikosh fjallën, mendimin, të lexosh sakt pastër ato tekstet që kishën në dispozicion. Kështu që u desh të bëhesh një lloj një hap tjetër dhe që jo të gjithë folësat e radios, spikerat e radios arritën ta bëjnë. Disa mbetën përjetësisht në radio dhe nuk kaluan dot në televizion për shumë arsye, për arsyet e tyre personale, për një lloj emocioni që mendonin se do të ndjenin përpara kamerës. Kichua ishte ndër të paktit që e bën këtë kalim dhe me sukses u bë pikë referimi për një kohë shumë të gjatë. Edhe diçka të fundit, çfarë mbani mend nga personaliteti I tij, nga ana e karakterit? Neve kishim distancë në moshë, domethënë neve nuk kishim një shoqëri të mirëfillt, një shoqëri që të pinim kafe bashkë apo të dilnim bashkë, sepse e thash me ashtu. Kështu që unë kam parë gjithnjë nga pozitat e më të madhit, me atë distancën normale të moshës, të eksperiencës, e kam parë si thuash nga poshtë lartë, nuk e kam parë asnjëherë në nivel paralel. Kështu që e kam të vështirë të flas për karakterin e tij, për natyrën e tij, por në marrëdhënie pune, në marrëdhënie miqësore, ai sa mund të lejojnë rrethanat e një pune të përbashkët, kam përshtypjet më të mira dhe mund të them që edhe jam frymëzuar, edhe kam mësuar shumë prej tij. Ndërsa një mike tjetër e mirë, një kolege e mirë është edhe Elsa Xhaj, në pamundësi në për rrethanat ndryshme familjare, nuk ka mundur të vi në këtë studio apo ta intervistojmë. I kemi marrë një dedikim për Kichua Fotjadhin dhe ka folur me shumë emocion. Ai njihet si modeli Kichua Fotjadhi në median e folur dhe vizive. Do të mbetet I paharruar për mua. I pari që dha buletinin e part lajmeve në televizion. Lëvroi të gjitha gjinit radiofonike. Emisionet letrare e kulturore mbërthyen të gjithë përpara ekraneve të televizionit. Cikli I emisioneve Shqipëria jon turistike shpalosi shpirtin artistik të këtij profesionisti që zbuloi bukuritë e vendit në çdo cep të tij. Kichua ishte një njohës I thellë I gjuhës shqipe e theksonte gjithmonë
se ne kemi mision të transmetojmë gjithçka me një gjuhë të pastër brenda gjuhës standarde shqipe. Madje kërkonte këtë me insistim nga vetja dhe ne kolegët e tij. Ai do të kujtohet gjithmonë nga kolegët, dëgjuesit dhe shikuesit si modeli përkryer i gazetarit folës, moderatorit e publicistit që bëri epokë në media. Dhe besoj se mendimi është unanim, bëri vërtet epokë në media, por ajo që më bën përshtypje dhe personalisht e vlerësoj me një rëndësi shumë të madhe është pjesa që kushtohet rëndësia tek gjuha e folur, por edhe e shkruar. E shihte me mjaft prioritet këtë pjesën e gjuhës standarde shqipe, një gjuhë brenda standardes shqipe. Edhe ju vetë, zoti Rozhi, apo jo, e keni problem këtë pjesën parazitare të që shumë shpesh më ndodhi të dëgjojmë? Më kujtohet shumë vite përpara kur e paraqita në radio dhe më lanë 6 muaj dëgjues. Të dëgjoja Meropin, Meropin Matlin, Kiçon, Teftën, Elson që sapo foli, Liliana me Çanin. Vironi ishte i vetmi mashku. Do të prandaj përmendë fundit. Dhe plus të tjerë që është një listë gjatë e saj. Ai që më bëri përshtypje, domethënë nga muaji i tretë kur un gati po plasja, thoshte çfarë bëhet kështu. Domethënë. Më dhan një libër. Një libër që ishte për përdorim të brendshëm më shumë. I shkruajtur nga Ahmet, si kishte ai Dibrani? Ahmet Balliu. Ahmet Balliu dhe Elsa Xhaj. Nuk e di, e mban mend librin? Dhe çfarë kishte ky libër? Kjo më bëri përshtypje. Kishte të gjithë fshatrat shqiptar. Emrat e fshatrave shqiptar, me theksin e sakt ku binte theksi. Duhet të mësoje se ku binte theksi. Dhe i thash në ditë, i thash atij shefit ka qenë Adli Daci. I thash, "Po çfarë duhet gjithë kjo tash, gjithë ky libër me emra?" Shikoj thaj. Radio Tirana mbulon gjithë territorin e vendit. Dhe duke u dëgjuar në çdo fshat, imagjino sikur t'ia thuash keq emrin fshatit të atij personi që dëgjon. Nuk ia thua me theksin ku bie. Ai mërzitet, sepse qendra e botës për të është fshati i tij, ai ku do veta. Kështu që do t'i mësosh dhe në rast se nuk i mëson nuk e punë në Radio Tirana. Ishte taksativ në këtë gjë. Çfarë ndodh sot që shoh këtë gjë? Mund ta thuash emrin e fshatit ashtu si tek e ty. Edhe ajo që është më e bukur nuk pyesin personaliteti. Të pyesin, të thonë, po si se nuk e di. Është më mirë të mos e dish dhe të pyesësh se të hiqesh sikur e di. Atë, sepse del bluff. Ka për shembull Pojan që është në Fier, fshati Pojan, edhe Pojani që është në Korçë. Ngatrohen fshatrat. Edhe aty në Korçë thon Pojan. Ai ka Pojan. Pra i rëndësishëm shumë theksi. Po si jo, nuk, në qofë se do të vesh tek aji që të ndjek, se të ejtë vizën kolaj. Më kujtohet, zërën të nga informacionet që kam ledzuar për kitë të fotjadhin, një herë ka bërë një gabim tek një mbiemër, ka që mbiemër i Nushi, dhe ka thënë Nusi. Dhe për këtë, është tritur në zyrë, është kritikuar, madje edhe është paralajmëruar. Qëfar bënte mbas një lapsusi se i ndodh kujdo, edhe një ikone, pa tjetër që mund të ndodhë një lapsus, edhe pse për kohën ishin shumë të dënueshme? Unë duhet të theksoj këtu se shumë herë në këta aspekt edhe abuzohet. Lapsuset ka ndodhur dhe do të ndodhin. Pa tjetër. Asnjë nuk mund të privohet. Qoft nga gjendja shpirtërore, qoft nga një moment, mund të jetë goja me that, mund të jetë njeriu më i lodhur, janë gjëra që ndodhin, ajri e gjithçka. Por për Kiçon u gjend sebepi, sepse Kiçua kishte një xhaxhau shtarak në Greqi. Dhe ishte sebepi për t'ja hequr veshin mirë. Dhe në të vërtetë ndodhi ajo që ndodhi në 74-ën, Kiçon për 7 vjet deri në 81-shin kur u kthye fuqishëm me editorialet për Kosovën, Kiçua u dënua dhe punoi 7 vjet punëtor krahu në fermën Gjergj Dimitrov. Dhe të mendosh, një personalitet si Kiçua, që të mbushte karocat me pleh. Do me thënë, kjo ishte koha. Po si ishte vetëm Kiçua, ishte agron Qobani, ishte agron Qobani, ishin shumë. Po kishte shumë të cilët. Por Kiçua, gjendej se bebi, po, Kiçua i përket ati brezi, që ne patëm fatë të punoni me ta, si që ishte Aki Bejleri, si që ishte Vera Zhej,
Ferid Ekonomi, me një zë brillant. Marika Makoqi, nëna e Matilda Makoqi, me një zëtë mrekullushëm, Antigoni Qëndro, Arben Kamberi, Dimitër Gjoka ishte i ri, vinte ishte ushtar, dhe vinte folës në radio. Me Ropi, Liliana, i përmëndi, Vironik, po. Ishim një brez, Petrika. Petrika Qili. Petrika Qili, Ladi. Ladë Golemi. Pra, e kanë fërën, e kështë mundjen që të mos bënte lapsuse, apo e merte si diçka që mund të ndodhe? Jo, shiko, problemi është lapsusi është i pranushëm, të këtë gjithë. Normalis e dhe mos kurje direkt. Sepse mund të ndodhe që mund të gabosh një mbjemër. Nuk ishte prompter, si qka sot. E vetëm që s'kishte prompter. Ishin ca makina shkrimi që aja i këte këshu, rëja i këte këte. Po, nuk duke shin gërmat, të ledzonje. Në cilin vit hyri prompteri në të vështë? O, prompteri ka hyrë. Prompteri ka hyrë 94. Ka hyrë shumë vonë. 94. Hyri në 90, bile në 93, kur ne dolem në transmetimin satelitor. Satelitor. Po, erdi, ishte... Më duke ishte dirite... Dhurate qeverisë Kosovare. Qeverisë Kosovës në mërgim, ishte aji 3% që i famshëm që është diskutuar aqë shumë. Dhe ata e hapën për të shpëndarë, sepse unë byllë RTK-ja në Kosovë dhe duhe që atë punë që bënte RTK-ja ta transmitonte televizionin për mjetë valve satelitore. Jemi në nëntor të 93-shin. Ndërsa largimin nga edicionet e lajmeve nga të vëshoja si e përjetoj aso kohë, e quajti të pa drejt, apo jo? Jo, a i kishte një problem në kohën kur u dënua. Po, kur. Do të bëje se zbën. Dënimin do të bëje, po naturisht që moralisht gjithë kush ishte i vrarë. Po sigurisht ishte i vrarë, nuk diskutohet e atë mund. Se nuk ishte motiv, nuk ishte arsye. Se kishte një gjagja, gjagja ishte i kur prej vitesh dhe para luftës. Kishte jetën e ti. Në një kohë që babaj Kiqos ishte një emër i njohur në fushën e mësuesis. Piro Fotjadi, dhe di që në krye detyrës. Nga dërmimin të mësim në verin, në lesh, dhe kishte model. E kishte model jo vetëm për gjuhën e pastër, dhe atë ka të trashëguar nga jati. Por thot Kiqua, thoshte gjithmonë që babaj më kalën aqë shumë libra, një bibliotekë aqë të pasur, sa ne nuk ishim në dërmi në kopshte tona rënjë portokalli apo ullinjë. Aqë shumë i donin, po. I gjithë kjo punë që ka bërë Kiqua Fotjadi, në radio, në televizion, i njohur në të gjithë të periodë 20 vjeçare nga shumë njerës të thjeshtë, që ditërisht një ditë bukur të roket të kdera e drejtorit përgjithshëm, dhe i kërkon që, sepse duhet kujtoheshin të tjerë për të marrë këtë urdhrin në infrashëri i artë. Dhe shkon njitë shkallët të këtë drejtori i përgjithshëm, troket në derë, e fusim brënda, i thotë, unë jam Kiqua Fotjadi, edhe i thotë se çfarë kishte. Pa përgjegjësi fare këtë drejtori i përgjithshëm, i thotë që unë nuk të njoh fare kush je. Dhe Kiqua si janë erur sytë, nuk e donë dhe vetën që vajtja atje. U desh pastaj shoqata e jetimve që të bënde propozimin për një jetim, si që ngelli Kiqua. Në jetimore. Është një titull që e mori nga presidenti aso kohë, zoti Bamir Topi. Ka folur në një intervist të fundit, rreth 70 vjeç, Kiqua Fotjadi për një televizion lokal, televizion në Shkodër. Të vë një channel në Shkodër. Të vë një channel në Shkodër. Në cilin pjesë nga kjo intervist, ku e ka folur për jetën e ti private, për profesionin, madje ka thënë edhe ato pengje që i kanë betur. Ndiqeni. Unë në shpinë e fëmisë dëgjova për erë parë që është radioa. Se kishte ato palante. Radio kisha dëgjuar që ishte, po televizion se qështë nuk kisha parë. Jo vetëm unë, po gjithë brezi imë i asaj kohë, sepse nuk kishte televizion. Dhe hyra në shtator të 59-ës në radio, si bashkëpunëtor, në bazë të një konkursi që bënte radio difuzionin atë kohë, i cili e kishte atë institucione vetë në rrugën e Kavajës në Tiranë, dhe shumë liceista u provuon atë të shkollës për aktorë, të degës në dramas, sepse kishen zërat të bukur, aty i përzgjidhin nga dramas, sepse ata që studionin për aktorë kishen zërat formuar të bukur edhe flisnin gjuhën pastër, lexonin pastër. Për fatë unë
nga gjithë ata djemë që ashtu. Në 92-shin natyrisht me ndryshimet e mëdha që ndodhen në sistemin të shoqërisë shqiptare dhe të shtetit shqiptar, ata që erdhën në drejtimin e televizionit shqiptar, e pan të arsyeshme që ish spikeri kryesor i radio-televizionit shqiptar, unë konkretisht, mund të mos punoja më atje, sepse për një periudhë të gjatë, prej 37 vjetësh, i kisha shërbyer me besnikëri monizmit, si që tanë ata. Në të vërtet, unë nuk i kam shërbyer monizmit, sepse nuk kam qenë as antar partia, as antar i komitetit qendror, asgjë. Kam qenë një specialist i mirëfillt, i fushës time të medias, i të folurës në mikrofon, e kam themelu atë dhënë atje se jam fytyra e parë në histori të radio-televizionit, krijova portretin e folësit të televizionit shqiptar, si duhet jetë, dhe pas meje erdhen mjaft djemë dhe vajzat të tjerë, të cilët u përpoqen ata dhe krijuan dhe ata individualitetin dhe personalitetin e tyre. Unë kam hyrë si folës atëherë edhe për çështje ekonomike, sepse isha student dhe isha me gjysmë burse dhe hyra për të marrë honorare. Dhe kjo ishte ajo që më shtyrë, e para që më shtyrë. Po kur drejtusit të panë që ky djalë, do më thënë, ecën për paronë dhe nevoja kishte institucioni, dhe televizion ishte në rritje dhe në mënyrë graduale do të kërkon të kuadro, atëherë më propozuan dhe ndenjën. Ishte ajo çka ka thënë për këtë televizion, Kiça Fotjadhi, në të fundit të intervistës. Ishte i vështirë në fakt për të intervistuar, por këtë e bëri për një kolege shumë të mirë, të cilën unë e kam studiuar, zonja Teftaradi, pasi ju keni punuar në këtë televizion. Madje kemi shkëputur edhe një pasazh ku ju jeni të dy në studio. Nuk kemi materialet e TVSH-s ku ju drejtonit edicionet informative bashk, por keni improvisuar diçka të vogël. Ju lutem ndiqeni. Filloj me emisionin qëndror të lajmeve. Vazhdimin e emisionit do të bëj kolegja i me ndëruar, zonja Teftaradi. Dhe është Kiça Fotjadhi, për të gjithë ju të reshikues që në ndihni në këto momente, një emër, një zë, një portret, mjafti një orë, i pranishëm në familje tona për dekada të tëra, një personalitet i shquar i medjas televizive. Duke ju ruar të gjithëve gëzuar dhe me një vitë mbarë, ju falemderit për respektin. Shkaktoi emocion apo jo? Cili vit ka qenë? Më shkaktoi emocion është një vit e gjysëm para se të shuhej nga jeta. Intervistën ja ka bërë një kolege e tu një channel, Linda, një vajzë shumë e mirë. Dhe më shkaktoi emocione sepse ishte koha kur Kiço kishte disa vjet që kishte psuar një glaukom të syrit dhe nuk mund të lexonte dot. Prandaj u detyrua bre vetëm ata hapjen dhe mbylljen. Ishin momente vërtet emocionuese, e unë do të thosha që te Kiçua ka spikatur gjithmonë ajo ndjenja e përgjegjësisë, e përkushtimit, po dhe përgjegjësisë për detyrën. Ishte i vetëdijshëm për rolin, jo vetëm informativ të televizionit, por, mbi të gjitha, rolin edukativ. Dhe i mëshonte gjithmonë këtë fakti, të mos harojmë, sepse ishte i vetëmi televizion, që shpërndante dritë, edhe shpërndante dije, kudo. Ndërko, vitet e fundit juve e thatë, u shprehët që keni patur komunikim, nuk keni qënë asë njëherë largë, pra ishit në djenit së mundjes që a i po kalonte, apo jo edhe pse u largua në mënyrë të ridiku edhe të papritur. Si i përjetoj a i momentet e fundit, me ju fillimisht, Zoti Roshi, majsa kujtoni dhe keni takuar? Jo, unë them drejten, jo se nuk doja të takoja, po gjithë informacionin e merim në përmjet Teftës. Ishte ma afërt. Ishte ma afërt, shkonim bashkë me Elcën, po thuaj se për ditë të pystin, dhe vërtet ka qenë shumë e dhimshme. Ka qenë shumë e dhimshme, por mendoj që pjesëtarët e familjes ti kanë me se të krenohen. Me këtë njeri që i dha kaq shumë këti vëndi, dhe nuk e di se sa i dha vëndi këti. Meriton dhe më shumë Kiça Fotjadhi. Ka qenë, po, pa tjetër, por ka qenë edhe i vlerësuar për kohën që ishte atyre. I vlerësuar nga se, për shëmbull? Jo, flasë më te, por edhe nga përcaktimet që merte, për shëmbull më baj mënd të diçka që më tingloj dhe rrëdhiku lezeqëm, kur kishte probleme me
kordat e djathta të zërit, apo jo, i duhet t'i nështrojë një operacioni, dhe për këtë u mor leja, u vendos që ai duhet hiqë të shkonte jashtë vendit. Fillimisht u la më njanë si vendim, dhe më pas, Zoti Ramizalia vendosi që të shkonte jashtë shtetit duke thënë që zëri i Kiço Fotjadhit ishte më i rëndësishëm se zëri i presidentit të Republikës. Fundi i viteve 80. Por, duhet të dalë këtu që vlerësohej deri diku, apo jo, thënë, ai rëndësia. Mund të themi që e mori këtë vlerësim gati nga fundi i karrierës së tij, sepse më përpara Kiçua ta shikoi gjithmonë si shikoheshin shumë të tjerë. Kiçua që vlerësuan sa i çuan në fermën Gjergj Dimitrov. Po kishim Robert Zhvarcin. Robert Zhvarci dilte dhe shtypte në korridoret e radios. Gjithaj kapacitet, gjithaj personalitet. Me thënë, Kiçua nuk ishte i vetmi. Kishte plot, Haki Bejleri, ishte me probleme biografie. Ishte Verazhej, vinte nga një familje, ushtarakësh në kohën e regjimit të Zogut. Po dhe ne kishim probleme tona. Dhe unë e kisha baban për jashtua në 74 nga partia. Na shikon, dhe mua më kanë shkëputur për një vit. Ma hoqën të drejtën e transmetimit për një vit. Dhe kur nuk e mora vesh arsyen pse. Pra gjithçka ka qenë në tension gjithkohës. Gjithmonë ka qenë në tension. Me gjitha të ne e dinim ku jetonim, dinim nivelin dhe qëfar kërkohi pre nesh dhe përpiqeshim të bënim atë që sot Atë që bëni ne me njëri tjetrin jashtë studios, me një kafe, me aq mundësi sa kishin pinim një kafe për problemet të punës. Aty fitonim nga njëri tjetri, nuk fitoje në studio. Me gjitha të unë do të thosha këtë tjetë. Vitet e fundit, zonja tjetë, pas jemi në minuta e fundit e emisioni, qëfar kujtoni nga Kiço Fotjadhi? A i moment ishtë rëngimit dorës që ma përmonë të papopar? Nga Kiço Fotjadhi kujtoj që kishte një tru elektronik. Kujtesa e ti ishte të mërshme. Memoria. Nuk ishte teknik, nuk ishte datë, nuk ishte vite, që a i nuk i kujtonte në përsosmëri, në përsosmëri. Nuk gabon të ku një emër. Mlodi disa materiale për cilat me nduem që do t'i botojmë. Së mundje t'i erdi kret papritur, Kiçua ishte, i kështë lënë të 70-at, nuk ishte një rudhë, nuk ishte një palë, flokët si këshin rënë, kështë mbetur gjithmoni e më bëllashtu Kiçua. Si e përjetoj, si unë jo me së mundjen, si ta tha? O, me njerë, kur me tha, tef ta tha, unë isha bashk me Elcën, sepse nuk kemi ndarë. Jam i smurë, që farë ke Kiçua? Një kolë kisha të letë, ta vajta u vizitova dhe më thanë, që jam me tumor, jam me kancer në mushkëri. Por unë tha, do të bëj luft dhe do të fitoj. Ishte një njëri që nga natyra e karakterizon të ai besimi. Do shta jeta e kishte përbalur me të mirën dhe të keqen. Ishte njëri shumë social dhe dinte të sfidonte dhe të fitonte. Mendoj se dhe vdekjen së mundin do të amposhte. Shuditërisht, së mundin e ti avancoj shpet, vetëm në 7-8 muaj, nuk i bën efekt, as kimiot që bëri, dhe dy ditë para se të vdiste, në kërkoj, kam vajtur me Elcën, nuk mund të haroj kur, por tretin e ti në shtëpi, ishte në shtëpi, kishte ardhur nga Greqia, nuk mund të bënin dot më shumë, nga që i këshin bërë, ishte në momentet e shuarjes, kam qenë me Elcën bashkë, dhe mendoj që më mirë të mos kisha qenë. Ashtu tha dhe zonja Elca. Ta kisha mbajtur portretin e Kiços ashtu si qishte. Dhe Kiçua si gjithmonë, me shumë dashuri dhe në ato momente aqë të vështira për jetën e ti, nuk ngurojt në ashtërngon të dorën fort dhe ta thoshte si gjysëm në përdëm, sepse dhe folura gati i kishte ikur, miru pafshim. Më thënë ishin momente që i përjetuan vërtet shumë keqë. Shumë keqë. Por Kiçua mbetet një figure madhe. Ike ati në fakt i demoralizohet të gjithë e vuajtën momentin tek sa u njohën me ndarjen nga jeta, televizionin publik shqiptare të ku u përcol edhe për në banesën e fundit bëri omazhet për katse, ndërsa drejtori aktual u shprek kështu. Atletar i betuar që ngriti pesh bashkona si ta në Kosovar, kunder dhunës serbe dhe shkeles të drejtave dhe lirive të njeriu. Por vlerësimi më i madh është ajo çka ai la pas. Prirjen, dhe këtë e theksoj, prirjen për të krijuar model tek më të rinj. Ishin fjalët e Zotit Martin Leka, drejtori aktual i televizionit publik shqiptar. Ne folëm gjatë, sigurisht, për aq minuta sa na rezervon emisioni për Kiço Fotjadhin.
Unë përderisa kam dy kona këtu në studio, do doja një vlerësim për gazetarët dhe speakerët e tanishëm. Zona Tefta, Zoti Lande. Unë do thosha që koha ecën gjithmonë përpara. Si keni parë këto vite? Si puna e krepit. Nuk mund të themi se ishim ne dhe s'ka të tjerë, dhe ne gjetëm një brez shumë të mirë. Çdo kush e ka vënë një tullë në atë që ngrihet, asgjë nuk fillon nga fillimi dhe mendoj që koha ecën përpara, teknologjia ecën, liria e fjalës ju jep avantazhe shumë më të mëdha se sa në vitet e diktaturës ishim ne, mendoj që edhe sot ka. Ka, po duhet bërë më shumë. Mua më vjen mirë që nga një televizion që ishte dikur, njeriu ose shqiptari ka të drejtë të shofi shumë ekrane sot. Ajo që i bashkon të gjitha ekranet të zgjuar shqipe. Dhe unë bashkohemi shumë në këtë pjesë. Do të ishte një dëshirë e imja, besoj se dhe e Teftës, që çdo njeri që del në ekran, të ketë parasysh që del para shqiptarëve. Dhe ekrani i televizionit është ai që përhap standardin e pastër të gjuhës shqipe. Larg huazimeve. Edhe parazitizmave. Edhe parazitizmave, sigurisht. Këtë unë nuk e them. Të gjitha huazimet, sepse fjalët e huaja. Sepse nuk tregon që je njëri me kulturë. Një merak, sidomos ne në News 24 e përdorim shumë shpesh në transmetimet, jo live, nuk duhet të live, të drejtë për drejta. Bile jo drejtë për së drejti, po drejtë për drejtë. Normal, edhe atë që janë parazitizmat të të mërshme. Të vrasim veshin. Nuk është jonë do të atë që thot e. Sepse vërtet mund të duash ekranin shumë. Të gjitha ta që dalin ekranin. Por ajo që është më rëndësishme për mua është që ti bëjnë pyetjen vetes, a më do mua ekrani? Të bërë sa më familjarë. Sigurisht. Zënë Tefta, Zoti Landi, po ju drejtojmë më në Confidence. Unë ju kam këtu në studio dhe më kam armali të ju të gjoj zërin të kësat e zoni lajme. Nuk e di, ju lutem. A do mundesh, i të kam përzjedhur dy koka lajmesh ti le zonin për nostalgjin time dhe të publikut. Sigurisht nuk i kam shkuputur nga zhvillimet aktuale nga vëndi, nuk do doja të përzjeshim të këto, por një lajmë nga rajoni dhe një nga bota. Ju lutem, a mundem? Ta shti mosha ka për të vete, në numëroj 64, nuk kam si zonë në vete. Janë dite. Botën mund. Tak zosh. Landi. Do shta, si që fillonim dikur, mirë mërëm atë ndërruar të lishikues, fillojmë edicionin qëndëror të lajme dhe unë njojmë me gjërësishme materialet e përgatitura. Ku për shef të fta? Ministri jashtëm i Kosovës, Hashim Thaçi, në atë kohë nuk ishim prompter, bonë filluam, i ka kërkuar Bashkimit Evropian dhe NATO-s të përshpejtoj integrimin e vendeve të Balkanit në këto organizata ose të marë përsi për rezikun e parapjes ndikimit të Rusisë dhe ekstremistëve të ISIS në Balkan. Thaçi ka thënë se Bashkimi Evropian duhet të heqë regjimin e vizave për qytetarët e Kosovës ose të marë përsipër rezikun që i kanë ose të vendit. Faleminderit. Mos më thuaj që ja hodhe një sy më përpara. Jo. Jo, Sarita. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu në një fjalim në Kongresin Amerikan ka kritikuar politikën e Obamës kundrejt Iranit, vend që po mbështet terrorizmin në botë. Presidenti Obama theksoi se në fjalën e Netanyahut nuk ishte asgjë të re. A i këmënguli se udhëheqësi izraelit nuk ofroi ndonjë alternativë më të mirë për negociata. E si da, me që the, mendoj se a odhe një sy më parë, unë do të thosha që folësi duhet tjetë në karike 10 minuta para. Ashtu është. Dhe duhet ja hedhi një sy, është do më zëshmëri. Sepse në këtë botë të madhe që ne jetojmë, dhe në këtë informacion palimit që japim, ka shumë emra, vëndesh, personalitetesh, për të cilat është mirë të pyesin. Po, edhe duhet mirë kuptohemi, Zënë Tefta, në momentin që lajmi mbrin, stafo mbrin, është në gjarë që duhet të rëmë, dhe ne duhet të përsilim me njerë më rëndikon. Ne kemi përjetuar ato, dhe ne kemi përjetuar me laps, me zhgaravina, që një fillon të hyte një shigjet këtu dhe dilte matan. Sot e keni këtu komoditetin që ofro teknologjia. Plenum i të mëdhej dhe në Vlorë, dhe në erdi me fax, isha në radio atere, dhe me fax, ke parasysh me fax, një gërmë është këtu, një tjetër është ande, dhe isha unë atere, ma dhanë futu shpejt, urgjent tani lexoje 10 faqe fjalimi atit madhit.
Zot. Kur kam dal, mund kem humbur 3 kile. Të beton? Nga trysnia. Po e të marrshme. Sepse duhet kishe kujdesin. Edhe ajo që është më kryesore që të shpëton për mua është që informacioni nuk duhet të merret nga letra nëpërmjet syve dhe të thuhet me gojë, po të merret me sy, të përpunohet në tru pasaj të flasësh. Se ndryshe nuk më mund të gjithë se qalëzë. Jo për të barazuar me ju, po kështu ndodhi edhe mua vetëm dy ditë më përpara me fjalimin e Zotit Rama në Facebook, 5 faqe formati A4, lexuara drejt për drejt. Unë u kënaqja në këtë bisedë me ju, besoj po kështu edhe publiku, ju falenderoj shumë që ishit pranishëm, ne sollëm në vëmendje një figurë shumë të madhe, një ikon të medias, zëri I arti medias, e titullova këtë emision që në krye të herës. Ju falenderoj shumë që ishit pranishëm. Faleminderit juve. Ju falenderoj dhe ju të nderuar shikues për vëmendjen tuaj, mund të klikoni në Facebook, në profilin ton, në Panteon, për të parë të gjitha trejat më të fundit, por mund të presim edhe sugjerimet tuaja, mund të na shkruaj në panteon@balkanue.com. Në fund të emisionit, veshja ime mundësohet nga Film American, gjendet pranë në galerisë tek ETC-ja pra, dhe takimi ynë është të mërkurën arshme, mos haroni ritransmetimin të shtunën orën 15. Miru takofqë.